Vă stă el la rețe ca puține ce zice. U ce zice, dar te nu ca fleacta cu chi fleacta, dar ta ca lăși zeza. Asker. Voi cum? Manoș? Nu n-o aș vrea. Ala, pota că s-a pa. Ia, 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 te că pa, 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 ne mai știi. Ah, na le do, na. Coșo, mare. Ză. Un plas sunt să mă șaștiș. N-ar mai să ne așem o mașa știi. Poți să special le unde ceva tot. Pom tot să ai, ai da ha poșuștă. Mașum du me deș grum, se nomen. E, ia. Ce ai ciuce? O, të thamë, se dita që vëdoni me thamë dhe pësëse një vetë ikësit. Se që ka më shumë fuqë, që jo, baski, ja, ma, ja, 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 ma, baski, ma. Në vërë në më të manë zidja 2 vjetë, dhe është të donë kërë. Ja, ja, baski, ma. Supojnë, e të vjetë, në më të të mësit, në të vjetë, në zërë, Mostu ja ci vjeram, ja vas kjem se to je, se bova ma. Se bova ma. E o dyela, dyela. Uuu, ta ka lëshoj don, a mujtë të djoli jem. Uuu, po që së ka dhe më radja që keme orë? Se ka ditë që vi. Surprizja hëmë bërë. A, surprizja pas kemë. A ne hajti, hajti se unë e kesh të dollër djulli jam. Hajti, hajti, shka shlirë. Po, kush është e një fati? Nanush? Ta kalush? Qa u boj, Nanush, me ty? E në pëjtë rosa? Qa u boj, Nanush? Qa u boj me ty kështu? A e në për balkonit ta? Jo! Ta kalësh? A ndër jam a? Jo, la qga ndër i? Për e me e t'ja. Po! O, ku ku e si? Qa po me t'ishtu? Po e ku për këni komet. Ku shta po në me këtë zez? Po e vete ku për këni kam një këndë qenë ka të pëti ka pika djoll. Për dere? Qërë e për dere, pëse më e mes me kalëzu që pa vjerë. Deshte me ta po surprizoj në? Qysh mërë e sëpriz këtë të mshu zemra? Jo, për të... Qa po me t'i kështu? E këm vëro komen ku gjësë kjo për... Qysh e ke vëro? U e këm për këny kam një kënë qëtë këm shkel kësë papuqët. Po me t'një qëtë këshin hongër? Po levin të për të qysh i adjoll. Mirë. Se her për vje maj vëgjën për më dëkesh, qëtë ka bo ma u shtela. Po qysh i adjoll. A je mirë, a je zonë. Mirë ti? Ku, ku... Ku është a je vre dumja? U dola, ja jem gjithë delë që është të mlem vetën, që me kam vronë edhe u dalë. Ma shtë të ka po e këtë zesë që është? Jua, ja ma ka lidhë, jeti, me ja, ja s'ma ka bu, më nuk ma qitë në. Pas ka lidhë, pas ka bu. Shliram, shliram, se në shmitonë e jua, pësë. U që i qëtë ku t'i lash flekt? Ku i ki flekt, ata ka lësh? Që më ka dalë që të? Flekt ku i ki nëtë që i ke po? Po që të, ku ka ndalë. Ta shumë dalën që kënina. E ndalë ku i ki? Së kam heqë mo. U që, qëtë edhe flekt të pas ka në ro. Qëtë ka bo Gjermania. O, së jam Gjermanin, Zvicër jam ta që. Kur shkove më rejtë Zvicër? Që 5 vjetë. Pse më shpa ka zënën e këtëve të thonë ta kalu shqit Gjermani? Ka ro se ju ku ka zënë ty. Po hajtë ty me se njejtë ti më, ta e pse Zvicër? Mëse ma mirë? Qka ko ma mirë në Zvicër? Ma shumë pare. Një me? Po. Ti merë ma shumë pare, kjo leferisa dhe ndel dhe të rrugove dhe ti hargjit pare. Jesë këtë hargjit më la ma. Esh, kërejeti. Ja. Gjithë që shtë pa, u vesh me lojë për të hargjit, këtë cilë të zbatalerë. Besat një ma të shpija, shtashti. Pa, ki me najtë e qaj nëmë. Kom najtë në një javë. Bërë, pak për ishe, një javë ves ditë vetëm që shini. Në është ma mirë pak se heqë. U, që më gëzëve zemra të gëzëve. U me të rifa? Rifa shkaj, shkën shpe. Tha, edhe me po thë në nushën, tha, bëshkaj. Shë, shë. Kole, koferin? Që këtjela është e tjera. A ke prunaj sena? Pak unë pru di shka. Pak. A, një anë i sholla ke pru, porë, se tjera ti blime dhe këtë... Kur dore, jo?
Mă, te nësa bau, da, ti me fa për ti marrë në iloqe, da që si farë dhe klë fenak. A ti për dhim dhe kë, kërë minimal. A kje dhimt? Kam vallohi dhim se në 3-4 vene, kom lu. A e me kone një kishë nëjtë të tishë të? Jem me haqqit përë pa livje. Se që të pak është, ajtë, që të më ka dollë për i zëvë gëtë komës, edhe këtë. A e kone të mjeko? Pa që farë mjeko, s'pa më i shkajtë, ja po ma që e komën. Që të është pak. O, o, me se prekë, o, me se në redhë. Ma se në redhë. A kje dhim ta? Po që është në kam dhimët, ma ka lidhë me që to që mësme lakuaj, ko ma këtës lakuet me zdi që atë e gëvaloj mësme, ja, mësme ja. Lëkum për i venë. Aja mirë po dena ja, për veti. Ja, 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 gati doktorica mua. Shola bot për doktor. Kësh më në përbë? Se 5 satë vjen. Se që dhe me po kështë te? Ha? Se që dhe me... Mazi këm jabo. Kujna me kemi jabo mazi? Që të kërës tem. Që që? Po, po. Zvizrat pas ka bot shtirë, s'ko si e konë që është të? Gjithë jem konë, edhe bame e konë pas shtirë që është të. U shola i gonë një tërë, se ty me që shë akin shu frenin që e me donon kërnja. Kësh? Që aja lulli a zezë. Me që shu këm jabo? Mari, s'ko faja, ja për këta ti me që kam grus pa lidhje. Ja, je kam, je kam mashtërën ti mu. Pse, po të mashtërën e të kalësh? Se të e të ka po ty, që ke po? Mara, ja ma kap shtilë që e kom vro komen ka tëna, po të merë kytë vesh. Ti bërtit të që po delë për të rarë, të për të jarëzit, por e djetë i komen të temë. Qërë një ere. Jo i kalëzën kërë djenë. Qa i kalëzën ti e? E kalëzën e komen mora e vesh që kom i bo. E, ti ben këfështi. E aty në funve se jo, betë jo. O konë me avon një 2-3 shpulla që të nërësimeje, me të pëtja që u plëhnin. Oha, nanosh! Unë e erdha! Ti, që të utë shone këto jam. Ta kalësh? Qa ta kalësh? Ku kje dhe i tash? Po, kesh një avlinë anë stane do i loqe. Qena nësh i loqe të përdim? Ta kalësh që shimur e anjimit? Që shë pas ka morë molli me të po, e pëse e morës ki kalë të që ki me ardhë? Po, surpriz një obo. Wow, sa mirë! Tek zhaj pak. He, ani mirë shumë. Qa obo në nërë, qa së pëtë pëllë qenë? Qa më ke morë i qiqe? Ko u kra për dhimë të më the? Për dhimë të me këtë e fshetësirit janë? A, jo vullon në zdita, që si një dhe? Po, të si në vetë, ja? Jo i pota, po, ta kalësh atë banatore, diqysh janë. I kalzova, valana, në është pozdi. Hajtë se i blina për. Ku je, bre? Që ti qa përgojë që shi? O, më falë në nëshë. Po, së më trollam. Më falë në nëshë. U, që, që ti a je mirë që shi? A u lu dhe rrugës? Kapak. Që shkalluve? Mirë. A tje që shi lenë Zvicër? Mirë. Që shë është koha? Koha me shi. Që shë me tje, ma s'ke ditë që janë Zvicër, a? E kum dit, normal, që është e kum dit? E kum ka vdojnë anosh. E pëse unë e më smetit të menu si e në zemëni? E ke dit, për ka harru, je pëllok. E ke dit, anosh. Mos mirë shokë porët. E ke dit. Se të kum ka lëzu unë e të kum dhonë? E telefonin e kita amë në Zvicrës. Pa kështë të ka këshirë, pa këtë dhjetë që është e Zvicrës. Eee, kër nuk e të të të? Kër kështë ka faj? Këshirë numërët beberë, mërë e kuëm pësili numërë? E këshirë, e këshirë. A të ka mejtë koma, i në nërës? Pas mejtë, mërë marova. A pëshe që ka bo, shku në katon, për jatë, adin a i këshirë atë në katon që i ka ata dy qëtë e vëcërsi, që si mina. Ja, e kom e ta? Jo, se më kom veç, kjo më kalëzoj, më kalëzoj, më kalëzoj në telefon, ajde merëm, e më shku e ku morë me kërë, kur shkova katastrofë, të me rizotit që u dashtë me ashtin këtë shtogën, kështës me mojtë komë në drejtë, puna që... Në dyshova që e ke botë të këtë zezë. U, zoti mu se bofë, në anushit mja bu këto në naj, s'ka shonë, sa ta ka njështë. Ja, kështë të janë isja, më i të kretja për pasë. Ja, shë, në anushit. Sa të mon e qëtu, ja. Shë, në anushit, shë. Qa tha e diqka së sniva? Sa të mon e këto, që kështë ku kështë më në nënën. A, ja ta kalësht, ta va të që. A, ja, po, qa është është, heç më stani, pa, pa. Allah, hile ta kalësht. So ki me nejt? So ki me nejt? Një avdit. Ha, s'pes ki me nejt, shumë. Një mëjt e vjeti. Dëroj për një avdit, në petla ta moj nanushin, sa problem. Mas një avdit ta një fullu. Një mëjt e vjeti, edhe me pak. Vajzda nanush. Së në malon të rëhem.
Allah hile ta kalosh me të vetë diçka. Falno. Se që so vjen bëshe me gjithë, harroj me të vetë. Falno. E që tash më kujtu shë gjithë që mëron me me të vetë. A ma shumë jem mërzit për gru, a për nonë? Mëra me të kalzu drejt, ma shumë për gru, se për nonë. Dhe pse e qyqe? Se rëllafi një dite me një plak në punë, veti për prinë. Ha? Qysh janë, ta shumë, ta që e tha që po të kamë. A ma shumë sa du të me dishgrunë, se nona. U drejtë që sy t'ja hanë, dhe pse? Që tha, nona të jep, të jep zi 2 vjetë, e gruja së të donë kërë. U ja hanë drejtë që sy të fleqë nona. Ma shumë rreti mu me pleqë atje që atë një gjithë ata. Qik ti? Sa plak i me, që më këka konë? Një, pa të kam venë ati, për. Qik ti, me unë atë manë 2 vjetë në zi, e gruja së të donë kërë. U më të në ma hanë. Kësh, kësh, kërë, ma shumë rreme, të le parë fleqë në unë kësh atje. Ja, la ta kalosh rrim e këndush, mëse nga lanushin e që sojna. Se kja ty beve zi. Po e, jo vet veti, sa të mëjsh veç vet, se ti ki qef me vet, ato me pepiroj e të ki qef me vet. Po, ku është u plok? Vete, vete që më ka thonë dje se, hej, a i ma unë ja pe marë të në sëkëllin, atë sëkëllqyrin. E kanë me shku në dorsëm këtu, e kanë me tunë në ru, po fatë këtë që shkje e vrojti komën, edhe tash nuk mundet me shku në dorsëm atje. Jo, jo, shku se lo, me një kom, kam ka qenë, kam e këtë. Edhe, sa zemra, që shumë tha edhe menja dhe, qa fa të shkë. Në plokën kërë. He, e ku shu plokë? O në kom e shu. Syni edhe Marokë në plokën kërë, kom thonë, edhe qashtër, edhe si bi masë. Ani gjela i plokë, qashtër e pas ka posë me menet mirë. Edhe ati si ju plas ka plok, si ju një e menja zemra. Këtë kam mirë për të kam menën ty. Ani dhe nanë është. Morë dhe petarë, më mërzit për grumë ma shumë se për nënë tëne. Qa ko lidhje mëre? Qa kam jetë nënë? Grutë bëhën zilë kësh o pës e nënë, kërë, ves një nënë të bëhën. Edhe dhe që e ki bobën e mirë, se dhe nënë në gjonë. Një me? Pe dhe lojë. A për një që për thetë? Po për për Vëllohem veste se kur t'ja kësha kërsi që mbjot, sy të zi gjej që në pa i bje syve të bollit kë. Si bje dhe, ja. Normalit e kërë që si bje. Ja kësë përlo të rëmunin të natë, ditë natë telefon, cërë, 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 s'ka këtë dhe këtë s'ke një këtë mu një grështin në sanë. I kom thonë, unë në më së në. Në ki plakë të qyqë se sopët vete, që ke mu më të vete. I ka runa në është atje. Një që në 50 fronga, me shkute bërberi mi qëtë flëk. Kështu me maqin i prejnë vetë pa pore. Me për një qëtë, në më që rëndit, kështu pa flëk. Hajtë se bolë mirë po duke. Pa shasetën e kështë masi e sinë si. Bolë mirë po duke, që lëkëm. Unë e kështë shakuj me të flëk, ka pojës e shë nuk ka flëk. U që që. Jo, me atë bihiku. Shtërejt atë në nështë. Në shakë fronga në nështë. E ti pështëm 120 fronga. Normal. Që të nëse erdhët fronga, unë t'i qoj ty. Shikë ti, a mu, ti mu pore të leshit, për më qoj shaj s'ka, të kisha me ditë kësojnë, atë që për i qenë, mësë nërsi e t'la që s'mi rrumë, për. Jo, mjekët t'ja që e lullës. Mjekërës? Po, të se jetë mjekë rënkorë. Po, dhe është me jetë ka mjekë rënkorë, këjtë pore, që ka posë me jetë mjekë, të t'i qoj ty. A mu vëzë dhe të qetë, ne. Po, dhe. Mjekë ty me shumë. Me kom qose, ka blitë dhe sene këtu. Mirë ty me shumë, me të harëzitë dhe ka. Pa të kësane që ka bleket me rrymja me qyqe. Pa ani me qamenove. Me qamenove me kanë ato me rrymjan. Këtë me pulla ja ke bo. E dhe apet e në kohet. Normal, unë e krejt ato me lehet këtina i kom ble. Unë e krejt kërim shkun dugoj, e marë qëta e marë qëta. Ti ku pile porët kërë pjesën ato. Këtë i ti. Këtë me fotografi i kam. Edhe pi qërë në nështë. Pa sha zëtës jemi një të kërësh i definitivit. Pse? Unë për juve përpunoj. Që? Për juve jo për këto. Edhe për ty. Qka për mu? Edhe ty për qëmë pare, jo veç mu e. 150 euro të qka kërdam ta. Bola paka, ti sa është benzime nuk i e. E, le bolli no, ti për vjen. Je la vëz gjen heq, hajte ta kalosh të pëdollu për pina kafën shirë. Ja, s'pëdollu heq, unë e për flej. Se, s'pëdollu. Ja, s'pëdillin shirë. Mori që dy vjetë s'ka pi kafën shirë. Po bi po plaj se jem lodhë për rrugës. Dhe po shëm djoli. Mas dorë ke mundën me dojnë. Me i herë ti me qitë shërë me shkun. Ja, me këshyrë që ka të ka. Jo s'ko shënë shkun heç. Ma qitë e nërmenja, hajde ta kalush që ta shumë e ti të shkunin dhëmë. Jo s'ka shkun. Sa s'ka shkun anushi. A para kësirë. Hajde, hajde. A je qëllë që të shakë i posë më qëllë që të shkun e njësë. Jo më qëllë.
E ku janë parët e cjetë, që më thua ti, nga mi kerue? Nuk u leti ka ma tje. A nesh gëtë shkaj me rekuljetë të shpejtë të më zëmë nëse... Ta kalësh, hajde! Se të rjep kjo! Se të që ki njëtë me dhonë mu për tjera të lajile rëshëkum lëmëni, se kam kërset. Ki me ble harës për dy muj. Edhe dru të dimnit, të shijat krej. Masi po përnën, edhe speki gojle, ku për shkojnë, tek për shkojnë janë isi, ta bëjnë e liste këtë. E dhone me fotografiti që s'ke, që ki me marë. E koli dreci të përnu, ba u shtela një sumjet një grështin qëf, jo një aqaj me dijen tajmë këtë të din kja, qaj qajnë të ki që ja ka shpërlo të rungën e ka bo bëdal. 30 vjetën e të e edukue, erë për një muj ditë ma bon një djollin bëdal. Për një muj, a 30 vjetë këm hi e këne me bo kome të verë, me mësu me fëllë, me jetëse me... E ku kërë nëmë që është arshvarë, dhije e shvarë, po si e zë, që e metër. A atë, o të kalësh! Ti be asë qëthënit, asë nërësirë, plan, asë plerët. Metë. O të kalësh! A për mi bjeshe të e pare të qëthënit! A të leshit ta, që këna të jo? Që fasha zëtë e shtine e ndëm, këmë, më me ndonë, dhe këte në të sama. E që që e zi, pa i zotin kalëzaj? E kam su ploku, atë ja hëmë dresi atë atë ploku, si zatitën këna të hartë. Bajota si fërë një zëtë, s'ka po që shukujtu e dhe të i. Dhe me ndonë, ma shumë grunë se në unë, shikëti. Shiku i ka shku menja të ju. A kalëshaj në unë? Pa të bimi që të përët e cjetë, dhe të shka ka dhush, të një dashtë, ne e dardil. Jo, pasha zëtë, ka shti lullë atje, të shkë, si kënë gjykotë atë në pytje, kontrol, meradore, e kontrol, që që të në tynën me dagone, me kje me ta rrugën e në mirë, të një vjetë, të shkë, ka marrë dhe pa mirë, këtë ashtë. U, kënë e une, jo, loj, me të masis gjitha të nëzitë, si jam urë, unë, me ja pohërin, ani, me që shtë platam, që të sene kimi bo, ba shka të dush, kreti siguran, da ndash përna, ndash kënë zvijtë, ndash ka të dush, dirë me që shtë, jo, me për balderove, adho në unë të truë, si si ujtë e balit, kja shvitza, 1.30 sekunda kja, picirojka, që pa thue, po që po ma një parë që je kam një, që po po e litin zone, ku e derë?